توی چنل ریما گیمی توی نام کلیدل چی کاشون دیت یا کار پی پوشین و اول کادول کادول سیزون پس کس مات فتا بلینا دیش تا مبول ویدیو سیز دیش تا مبول ای استریم e po që ata po du me blejt që ta shti këtu që pja u ka zhe njerë sezonin e past edhe kredit dush më përshëndit mas pori njojn a? Okej qëre skina qëri skina që ta shti ka ndoll që kë skin s'po përqek e pashrëm që kë qika po kë djoli mirësh kë djoli ishi mirë edhe Ne nam qim qa kok, ne s'ko Ne ka kandikse Që kësken mi mirësh Mu po përqek e Që kësken me matur t'let Me kësit maturët Se në vetë që është Mi mirësh Qëri kësë imët Këne na kjo është Sakita Qërë Sakita Kjo është kësë ime Kjo është... Kjo parashuta Ka ka e furë që ke parashuta me lama Klet Ka do një parashut me lama Di plus 2 ko Okej Pjo ka zë si shpejt e shpejt Se me më disë po pras me bli Ka dhe tja ka zë e qëta Qërë farë skin, qërë farë të kësimi Dima Shumë u konë, shumë e kam bo mirë për Epic Games, shumë e kam bo mirë për këtë Fortnite-in, e kanë qitë dhe kire, për shtak në me prezentu edhe mopin që shikam mo Qërë edhe kësë kine, që kësë kene po përqek e shumë fërtë, se me të isha të këforë, të dyqy shumë qarë Ty kleta për të përqek e që kësë kene ajo Be? Me të isha të këforët Oj, mirë, së shkë. A, që kësë kësëm mi fotër. Që kësë kënë ishi mi, qërë në dima. Shumë i qartë ish. Oke, dima, shkull, e vdim. Në në që në pëzajt. E vleta, posëm. Oke, skini, kësë skini tjetër. Okej Okej Shkoj, luj me njërë me qëtë skinë një kësë me të zotit Luj Qërë që pas ka me fitu Ka ka me fitu mos kën O, me levele Siguro me i ka Okej Këti qish Njërë që të para hajte morës parashut Këtë që është ta Okej, këtu sanë se ma fokë Këtu samë, o kjo Pe morëm njare pjo prezentoj lujen Këta se mora Ko është që të Op X Pesi e këmi që ishtu Wow Qa po të do këtë lënë? Bukur Mirë është Djema Shkojmë Edhe Se bojmë shumë nga që të zbesej që e bojmë shumë nga që video Po shpresoj që u ka pëlqy Edhe bani një share, një like, një comment Edhe ta shumë me la mopin pak edhe ta një Qërë në mopin djema Këto kam bo një map 3 Si speshene Kam bo një map 3 Kam bo një map shumë të fur Edhe këto i kam bo që kam bo në të sene pirata Ale që to kam bo di shka Ale dëstin e kam lu ket me Lisa Me se ket me... Si Oke, shkoj! Po për shkoj? Ku dush A shkojm të van njeri ju edhe më nga myt djema më shtaj zirë për të mëllë se Ko shumë njerë Besënë që i ko shumë njerë Po vonën shumë në Kan qit shumë kere Kan qit kere për mi u gro Kan qit Kejtë senë në gotin një kanë qitë Shpesoj që ju pëlqen kje video Edhe 5 minuta nuk është shumë Nëjse 5 dhe në të që kërë në video Ta shumë të po navrojnë e ju
Tani kismet bojnë anë i stream sonte. Besoj që i bojnë, no? Djej një kon falimderit për një mi views, a lë falimderit shumë dhe ma. Më këni këshyur deri në mëngjes. Na kështë bo mirë të letë mi morë dhe një kjarë me ikë. Jo, më refarti i të rre. Po, mja, vishë mja kazu këtë da, të dhe. Ja, më bërët. Po kje? A kona ka? Kona ka? Kona ka? Kona ka? Nuk ka. Okej. Okay. Ano? Po, që? Që e dhima? Shiro? O, oh, që? Hajde u klat, hajde u klat! Së di shas mi gro? Shpish pa. Aso shpejt. Kje dhe u pëp ma shpejt. Kaj mu mit. Sko mjet. Jerdo. Hë, bra. Dje ma këtë në kiri po i fort. Shumë i qarë kiri, ha? Qa pjo a pjo pëlqal ju me. Dom duki! Qa të ka rukë, slaj? Mam duki! Më ka nuk! Hëp ka, hëp ka! Lidi! Më stu të glad! Hëp ka, më shpet, hëp! Po qartë, ej! Shumë vërë të kam bo! Epic Games-i! No, më staj prishti! Së më duhet që më naj prish, jo! Brej tera! Definitivisht të kam bo, waaah! Ok, Dima, vetë sa mi u ka zu, po shkuna po mysëm që ta është njerës. Alla, shpesoj që u ka përqy kjo video. Qo kjo? Hajde. Po shkuj të pur të led. Qërë jata? Ku, ha? Ok, Dima, shpesoj që u ka përqy video. Ju përshëndes kejve, edhe kalu shi mirë, tëm tëm, qau!